ja. Ti më kujton pak Ari Lenën. Si e ke emrin? Jam Lediana Matoshi, vim nga Lezhë dhe shpresoj kem fatin e Ari Lenës. Fitoj X Factorin dhe të kem jetën që Ari Lena po përjeton tani. Çfarë do këndosh sot? Do të këndoj këngën Man Down të Hanës. Hey there X Factor. Përshëndetje, si thuaj? Jam Lediana Matoshi dhe vim nga Lezhë. Kam shumë qef që të vazhdoj muziken. Suksese. Love, I knew it wasn't right. I can even sip and I can get it off my mind. I need to get off the side before I am behind. But what started all as a simple altercation turned into a realistic situation. Me just thinking on a town that I'm facing makes me wanna cry. E përgatitur diçka tjetër të dytë? R.I.P. to the girl you used to see. Her days are over. Baby, she's over. And I decided to give you all to me. Baby, come closer. Baby, come closer. And then Lediana, mua personalisht më pëlqen jashtë mase. Lediana, unë do t'jap një po, duke pasur dëshirë për të parë më shumë nga ty. Faleminderit. Më pëlqen shumë po, po, shumë sigurt. Faleminderit shumë, shumë. Absolutisht që po. Faleminderit. Unë sinqerisht kam një dyshime të vogla, po që do t'i përcaktoj në bootcamp, sot po të them po. Shumë faleminderit, faleminderit shumë. Ekstremisht e gëzuar jam. Futi pot në valixhe, shko në Lezhë dhe thuaj gjithë lezhjanëve që unë ja dola. Lezhë më prit Lezhë. Në mërë, X Factor. Pse ka ardhur me X Factor? X Factor im duke dhamë i dun. I got a boy, I can't stand. I thought it to the limit, I count your man. I am more than a minute away from working. We can cry the pain away. We can find the need to stay. But slowly realize there's nothing on the side. Get out of my head, out of my bed, out of the dreams we have them. Tell them it's me who made you sad. Tell them the fairy tale's gone bad. Arnold, mund t'i bëshpun këti edicioni, ndoshta më shumë siguri dhe më shumë familiaritet me instrumentin, me gitarën, gjithsesi po të them një po. Shumë faleminderit. Po, falemërës, shumë falemërës. Arnold sigurisht që po. Mërë bashkë.